Finalizohet nga seksioni për hetimet e narkotikve në bashkëpunim me drejtorinë e forcës së posaçme operacionale, operacioni policor i koduar Town. Gjatë operacionit mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet KJ, 22 vjeç, panues në Durrës. Bazuar në informacionet e siguruara nëpërmjet inteligjencës policore, shërbimet e policisë gjatë operacionit kanë ndaluar për kontroll automjetin me të cilin qarkullonte 22 vjeçari në qytetin e Durrësit. Gjatë kontrollit, në automjet janë gjetur 10 doza, një sasi lekësh euro të dyshuara të përfituara nga ky aktivitet. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Durrës për veprime të mëtejshme për vepër penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve.